Situata e pazakonte COVID-19 nuk ka ndalur këtë vit festivalin që është kthyer tashmë në një traditë në qytetin e Durrësit, atë të kitarës. Për të tetin vit me radhë, organizatorët ja kanë dalë që të zhvillojnë festivalin e kitarës klasike, Guitar Festival 7. Në këtë konkurs kanë performuar 35 artistë nga mosha 6 deri në moshën 30 vjeç. Pjesëmarrësit kanë performuar pjesë nga periudhat klasike, romantike, baroke, kontemporane të kompozitorëve të njohur botëror. Ideatori I këtij festivali, Dashmir Mehmeti, u shpreh rreth realizimit të këtij eventi. Puna flet vetë, duhet vetëm për kushtim. Është I teti vit radhas që ne zhvillojmë festivalin e Guitar Festival, ose ndryshe festivali kitarës, një produkt I shkollës muzikës Durrës, I realizuar nga katedra kitarës, me miqtë e mi, profesor Besin, profesor Alfredin, profesor Altinin, mikun tonë në Orges Memën, që nga kanë dhejnë një rafë, në kushte trepta sigurie pra, për masat e anti-Covid, ne realizojmë edhe këtë vit. Mehmeti tha se në këtë aktivitet janë respektuar të gjitha protokollet e sigurisë, ndërsa nuk haroi që të falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e këtij aktiviteti. Thuhet këtë vit janë më të shumta dhe shtohen gjithë llojet e individëve. Duhet falenderoj gjithashtu edhe jurin, që është e kryesuar nga Ardi Omeri, Alfred Dhamo, Besmir Guma, dhe Orges Mema. Duhet falenderoj shkollën në Kongresin Lushnjës në Lushnjë dhe gjithë pjesëmarrësit. Të gjykuar nga një juri profesioniste, konkurrentët janë vlerësuar me çmimin e internetit, çmimin e studentëve, çmimi I parë junior, çmimi I parë për grup mosha 12 deri në 14 vjeç, çmimi special I zgjedhur nga vetë artistët konkurrent, çmimi I parë për kategorinë B dhe çmimi I madh. Festivali është përshëndetur nga kuarteti I saksofonist, të përgatitur nga profesor Piro Sota. Gjithashtu, klasa e kantos ka performuar këngën Vajta Kalova Gjithë Kalabrin, realizuar nga profesor Ariola Sulejmani dhe shoqëruar në piano nga Mirela Xhaferi. Guitar Festival është ideuar nga profesor Dashmir Mehmeti dhe u liqet nga drejtori I shkollës artistike Orges Mema.